Wala telbisu, është mohuese, mos e mbuloni hak, hakin, mos e mbuloni hakin, bil batil, me atë batilin e këtyne çilpopave që na e kanë sulmu flamurin, me të pavërtetën. Edhe tjetra frazë është, keteme. Wa tektemul haka me fsheh të vërtetën. Dhe ju e dini, tash unë e di, se unë jam duke e dhonë të vërtetën. Tani kam vetë këto që janë kuqe, duhet me donë me pranu, e kam vështirë me pranu. Ato me vetë dëshirë tani, kanë me shku keq e më keq, keq e më keq, dhe nuk kanë me pranu këtë vërtet, timën që ju thamë se nuk ka namaz me shku në xhami, me falë ti drekë, me falë ti aksham, me falë ti sabah, me falë ti jaci. Qartë ajo, nuk. Unë e zbulova hakin, po va jap hakin, po ti a do me vazhdu me shku në xhami, shko, është e drejta jote. Sikur ai që do me shku në sinagogë, sikur ai që do me shku në kishë, është e drejta jote. Nëse ti e ki atë frikë se qajo të shpëton, krejt është në rregull. Unë nuk jam këtu me të gjyku ty. Po unë po të kallzoj që në Kuran, nuk e ki. Dhe në emën Kuranit nuk mundesh me ba.